Të dashur miq, sot do të flasim pak për një sahabit nderuar, Muadh bin Xhebel, radiallahu an, I cili e pranoi Islamin në marrveshjen e Akabes që bën Medinasit me profetin alayhis salam. Ndërkohë që ai ishte një djalosh në të 18-at e tij. Ai ishte një ndër sahabit më të dalluar për dhënien e fetvas në kohën e profetit alayhis salam. Dhe dy të tjerët përveç tij ishte Ubej bin Kab dhe Zejd bin Thabit. Gjithashtu Muadhi radiallahu an ishte I profesionalizuar dhe për diturinë e Kuranit madhëruar. Në lidhje me këtë vetë profeti alayhis salam ka thënë kështu: Mësojeni Kuranin nga këto katër persona: Abdullah bin Mesud, Ubej bin Kab, Muadh bin Xhebel dhe Ebu Hudhejfe. Pas hijretit në Medinë, I dërguari I Allahut pati vëllazëruar Muadhin me Abdullah bin Mesudin radiallahu an. Ai mori pjesë pothuajse në të gjitha betejat e asaj kohe, të Bedrit, Uhudit, Hendekut e të tjerë, por kur profeti alayhis salam u nis për në betejën e Hunenit, e la atë si përgjegjës në Medinë, duke I kërkuar t'i mësonte njerëzve Kuranin famlart dhe t'i shpjegonte atyre çështjet e fesë. Ndërsa në betejën e Tebukut ai ishte një nga ata që pa mrekullinë të dërguarit Allahut me sytë e tij. Ushtria ishte e madhe dhe kishte nevojë për ujë. Ata gjetën një burim uji, por rrinte shumë pak dhe nuk ishte I mjaftueshëm për nevojat e të gjithë ushtrisë. I dërguari Allahut alayhis salam kërkoi që t'i sillnin një mas nga uji atij burimit. Pasi lau duar dhe fytyrën e tij, e ktheu atë ujë tek burimi që rrinte pak e nga pak. Menjëherë pas kësaj Burimi u hap aq shumë sa që filloi të rrjedhte shumë fort, sa që dëgjoi edhe zhurma e rrjedhës së ujit. Tregon Muadhi radiallahu an se në atë moment ndodhesha pranë profetit alayhis salam dhe ai më tha: O Muadh, nëse do të kesh jetë, ke për ta parë këtë vend të gjelbëruar si kopsht, për shkak të këtij uji që po rrjedh që në ky moment. Pas shumë vitesh Muadhi radiallahu an e vërtetoi edhe një herë gjelbrimin e asaj zone me anë të mrekullisë së profetit alayhis salam. Transmeton Muadhi radiallahu an se një herë profeti alayhis salam më kapi prej dore dhe më tha: "Më dha këto këshilla. O Muadh, për Allah që unë ty të dua shumë. Për këtë të këshilloj që të mos neglizhosh asnjëherë këtë dua." Pas çdo namazi që ti fal. Allahumma inni ala dhikrike wa ala shukrike wa husnu ibadetike. O Allah, më ndihmo në përmendjen tënde, në falënderimin ndaj teje dhe në të adhuruarit ty në formën më të bukur. I dërguari I Zotit dëshironte që dikush të shkonte në Yemen dhe atyre njerëzve të mësonte fenë e Zotit. Kështu një ditë pas faljes së namazit të sabahut, u kthye nga njerëzit duke I thënë: Kush dëshiron të shkojë në Yemen? Un jam gati, o I dërguari I Allahut, tha Ebu Bekri. Por profeti alayhis salam nuk theu përgjigje, e pyeti përsëri: Kush dëshiron të shkojë në Yemen? Këtë herë Omeri tha se ishte I gatshëm, por profeti alayhis salam përsëri heshti. Më pas pyeti përsëri: Kush do të shkojë në Yemen? Ndërsa Muadhi tha: O I dërguari I Allahut, atëherë do të shkoj un. Dhe profeti I tha që kjo detyrë të takon ty, o Muadh. Dhe e mori çallmën e tij që kishte në kokë, ja vendosi Muadhit. Kështu Muadhi shkoi në Yemen për të kryer detyrën e gjykatësit dhe t'i mësonte atij populli Kur'anin dhe Islamin dhe të mblidhte zekatin si detyrim që ata kishin. Detyra ishte me peshë shumë të rëndësishme dhe për këtë profeti alayhis salam e këshilloi atë në çështjet themelore duke I thënë: Në Yemen do të përballesh me popull nga I tharët e librit, pra nga hebrejt dhe krishterët. Si fillim do t'i ftosh ata në besimin se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është I dërguari I tij. Nëse e pranojnë këtë, atëherë do t'i njoftosh për 5 kohët e namazit. Nëse e pranojnë edhe këtë, atëherë do t'i njoftosh ata se Allahu ka obliguar zekatin I cili merret nga të pasurit dhe u jepet të varfërve. Nëse edhe këtë e pranojnë, atëherë gjatë marrjes së zekatit tek ata, mos zgjidh mallin e tyre më të mirë. Ki kujdes, o Muadh, nga ahu I atij që I është bërë padrejtësi, sepse midis lutjes së tij dhe Allahut nuk ka
penges. Më pas profeti a.s. vazhdoj të akshiloj me këto fjalë. Nëse të afrohet një çështje për gjykim, me çfarë do ta gjykosh o Muadh? Me librin e Allahut, ju përgjigjej. Po nëse nuk e gjen atë aty, me çfarë do të gjykosh? Ai tha, me traditën, me atë që ka mësuar nga ty, nga profeti i Zotit. Po nëse nuk e gjen as aty, si do të gjykosh o Muadh? Dhe ai thot, atëherë do të bëj ijtihad duke përdorur mendjen dhe arsyen time, dhe në këtë mënyrë do të mundohem të gjykoj më të mirën. Pasi dëgjoj këtë përgjigje, i dërguari i Allahut u gëzua shumë dhe tha, falenderimi i takon Allahut që bëri të kënaqur të dërguarin e ti me ambasadorin e ti, Muadhin. Për para se të nisej për udhëtim, Muadhi radiallahu anhu pati dëshirën të përftonte edhe pak nga atmosfera të dërguarit Allahut dhe i kërkoj ati t'i jepte edhe një këshill tjetër. Ndërsa profeti a.s. i tha, në çfarë do gjendje që të ndodhesh, friksoju Allahut. Kur e kupton se ke kryer një gabim, pasoj atë me një vepër të mirë, në mënyrë që ta pastroj atë. Sillu mirë me njerëzit, o Muadh. Me shumë mundësi, bashkë nuk do të takohemi më, ndoshta më vonë kur ti do të vish dhe të falesh te kjo xhami, do të vizitosh edhe varrin tim që mund të gjendet pranë saj. Këto fjale prekën shumë Muadhin dhe nuk i mbajti dot lotën dhe filloi të qaj. Në një situatë të tillë emocionale pas këtyre fjalëve, ai u nis drejt detyrës që i kishte dhënë profeti alayhis salam drejt Jemenit për të shërbyer Islamit dhe kauzës së Islamit. Gjatë kësaj kohe, atje u shtua aq shumë numri i besimtarve dhe kjo tregon patjetër dashamirësinë, virtytin që ai posedonte duke i ftuar njerëzit në Islam. Dhe aq shumë u shtua numri i tyre sa që fillimisht njerëzit vinin, i jepnin besën Muadhit dhe niseshin drejt Medinës për t'i dhënë besën dhe profetit a.s. Njëherë erdhën më shumë se 100 persona vetëm nga një fis sa që e bëri profetin a.s. shumë të lumtur ky veprim që kishte bërë Muadhin në shtetin e Jemenit. Si pas përshkrimit të Xhebel bin Abdullahut, Muadhi radiallahu an ishte mjaft simpatik në paraqitje dhe me një moral shumë të lartë, njëkohësisht edhe shumë bujar. I jepte një rëndësi shumë të veçantë diturisë. Kjo qasje i dha atij edhe titullin e më të diturit ndër sahabe për çështjet e halalit dhe të haramit. Disa prej shprehjeve të tij në lidhje me diturinë janë këto: merreni diturinë sepse ajo ju arrit frikën ndaj Allahut. Kërkimi i diturisë është adhurim. Të bësh diskutime rreth dijes është sikur të përmendësh Allahun. Të mësosh dije të paditurit është sadakaja më e mirë. Dituria është si një kandil në rrugën e të cilës ecën xhenetliu. Dituria është mik në vetmi, shok në emigrim, udhërfyes në ditë të mira dhe të këqija. Është armë ndaj armikut dhe ndihmes ndaj miqve të tu. Ndër të tjera, Muadhi, radiallahu an, i këshillon të njërzit her pas herë. Njëherë i tha kështu, dikujt që erdi dhe i kërkoj ati disa këshilla. Të këshilloj për dy gjëra. Kudo që të ndodhesh, dije se do të të gjej pjesa që të takon ty në këtë botë. Për këtë arsye, ti ki më shumë nevoj për pjesën që të takon në botën tjetër. Kështu që preferoje pjesën e botës tjetër ndaj asaj të dynjas. Ndërsa një herë mësohet i këtë thënë djalit të ti, o biri im, kur të falësh namazin, fale atë si kur të jetë namazi jot i fundit në këtë botë. E një tjetëri që i kërkoj një këshill i tha, mbaj agjërim, por jo vazhdimisht, falë shumë namaz, por ndaj kohë edhe për gjumin, përpiqu për të fituar riskun, por mos u ndaj nga e drejta. Përpiqu të ndahesh nga kjo botë si një besimtar i devotshëm. Ruaju lutjes së atij që i është bërë padrejtësi. Muadhi radiallahu an ishte një njeri mjaft i devotshëm. Zgjohej natën për t'ju lutur Zotit dhe për t'ju falur atij dhe i lutej atij vazhdimisht në këtë formë. O Allah, sytë u mbyllën, yjet humbën. Ti je i gjalli dhe i plot fuqishmi, më jep mua një dhurat me kush që të më jepet përsëri edhe në ditën e gjykimit. Ti je ai
që kur se thyen premtimin. Pas jemenit, Muadhi radiallahu anë shkoj në Sham, në vitin 18 të Hijretit, I cili ndodhej në moshën 38 vjeçare dhe në këtë moshë ai ndroi jetë nga smundja e kolerës që e kaploi të gjithë qytetin asaj kohe. Kur e ndjeu që vdekja ishte afruar shumë, tha: "Mirë se erdhe o vdekje, mirë se erdhe o vizitor I dashur në ditët e mia më të varfra. O Zoti im, ti e di që unë friksohem prej teje dhe që nuk desha as pak kënaqësinë dhe lezetin e kësaj bote. Ti I di të gjitha këto, o krijuesi im." Pas këtyre fjalëve ju mbushën sytë me lodhë dhe filloi të qante. Ata që ndodheshin pranë tij të çuditur I thanë: "O Muadh, ti je një shok I nderuar I Muhamedit alayhis salam. Me gjithë këto cilësi të larta që ti posedon, si po qan kështu?" Muadhi radiallahu anhu ju përgjigj me këto fjalë: "Mos vallë, ju po mendoni se un po qaj nga që po I friksohem vdekjes? Apo mos vallë po mendoni se po qaj nga që po ndahem nga kjo botë? Përkundrazi, un po qaj sepse nuk jam I sigurt se ku do të shkoj në botën e përtejme, në xhenet apo në xhenem." Muadh bin Xhebel radiallahu anhu vlerësohej shumë edhe nga shokët e ngushtë të profetit alayhi salam. Transmetohet se para se të ndëronte jetë Omeri, kalifi Omer, dikush e pyeti: "Kë po na lë pas teje o Omer, si prijes?" Dhe ai ju përgjigj: "Nëse Muadhi do të ishte gjallë, do të leja atë udhëheqës për ju. Sepse kur të shkoja tek Zoti im, dhe ai të më pyeste se kë le pas ardhës mbi umetin e profetit, dhe unë do t'i thoja, thot, atë fjalë që profeti ka thënë për Muadhin. Ditën e gjykimit, Muadhi I vetëm do të jetë përballë dietarëve si një grup më vete. Aq njëri I devotshëm dhe aq njëri I dhënë pas dijes I shtaj. Allahu na mëndsoft që të gjithëve të ecim në gjurmët e tij."